Kultura politike. Nëse nalemi vetëm pak dy fjalë të themi për kulturën e politike, ka lidhje edhe me këtë që po më pëtni mua. Kultura politike edukohet tek individi, qysh në fëmijëri. Është një autor shumë i njohur sloven, më i ku emri ti, Lukšić mbi emrin e ka, Lukšić, e kam cituar në këtë libër, dhe thotë, ata që në hershmërinë e vetë merren me politikë, në të ardhmen, vetëm se e përfërcojnë këtë dije. Dhe ne, duke qenë të pushtuar në pushtimin sërb, Kosova vazhdimisht ka qenë pushtuar, tek në vitin 1999 është liruar, për herë të parë ka shijuar atë liri në tokën e vetë, në shtetësinë e vetë, në vitin 1999. Kështu që unë jam rrit me tregimet e gjyshit, se si e torturoni Nankovici, unë jam rrit pastaj edhe me masakrimin e vëllezërve të mi, me burgosin e tyre, pjesë e familjes e isha dhe, pra jam rrit në një rreth ku gjithar është folë për politikën, dhe si duket është krijuar një kulturë politike të unë, dhe një dëshirë që për mos të ndalër asë një herë. Kjo ishte edhe ajo andra më por, me që në Sloveni kisha kryur familja, atër mu pa mundësua, ishte e pa mundur unë, ata shkolloj djalin, fjala bjen apo vetën, kështu që gruja gjithër ka sakrifikuar edhe unë kisha sakrifikuar ato vite vetën, por andra ime ishte edhe që të shkollojmë në Kosovë, aty ku s'më linin. Unë do të kthehem aty, do të përfundoj shkollimin. Dhe jam shumë i lumtur për që e kam realizuar. Sot edhe po e finalizoj me këto botimet e mia. Keni parasysh para një viti, dy, po bën tash, kam botuar për diplomacinë, një libër tash po për sfidat e kulturës politike. Kështu që ka qenë kjo ndjesia që më ka shtyr vazhdimisht të punojmë dhe të mos ndalemi.